Sigali. Ke patur një sherr me trajnerin Panucci, për shkak të një kontrate që do firmosje me klubin, ti nuk kishe ngrumbullim dhe ai t'la jashtë. Kishe ndonjë çik fight ti vet apo mendon se e kishte vetëm ai fight? Shiko, nëse do t'i kthehem kësaj situate, ndoshta fjalët do të ishin të tepërta, por mund të them vetëm diçka që koha është treguesi më i mirë të vërtetës dhe besoj se sot gjeneri mund të mendoj se kush ishte me të drejtën dhe me të vërtetën. Mendoj se si Panucci edhe unë e kena marrë përgjigjen, sepse dihet ku është Panucci tashmë dhe ku jam unë. E bukur kjo. Ti si këndon.